Platformat të cilat ne i kemi monitoruar është Facebooku, TikToku, Instagrami, faqja X, web faqe, si dhe portalet e lajmeve online. Nga gjetjet tona të monitorimit kemi identifikuar 152 shkelje të deklaratës së mirësirës të nënshkruara nga vetë subjektet politike, mediat dhe OEC-at. Kryesisht këto shkelje janë të bëra nga subjektet politike. Platforma ku janë bërë shkeljet më të mëdha është Facebooku me 95%, pastaj kemi TikTokun dhe kemi Instagramin. Do thotë Facebooku ende qëndron njëra nga platformat më të përdorura nga qytetarët për të marrë informata dhe në të njëjtën kohë për të shpërndarë edhe gjuhë të urrëties. Llojet e shkeljeve të bëra nga ana e kandidatëve është 66% nga kandidatët për kuvendin komunal, 13% nga ana e mediave, 11% nga ana e analistëve politik, 10% nga kandidatët për kryetar komune, si dhe 1% është nga subjekti politik. Partitë politike me më së shumti shkelje është identifikuar nga monitorimi realizuar në këto 18 komuna, është lëvizja vetëvendosje, pastaj e përcjellur nga Partia Demokratike e Kosovës, Alternativa dhe Aleanca për Ardhmëria e Kosovës, dhe i kemi pastaj në përqindje më të ulët Listën Serbe, Lidën Demokratike të Kosovës, Guxo dhe janë subjekte tjera të ngërtyera tek kategoria tjetër për të mos shkuar nga 1 ose 2% për secilin subjekt. Ndërsa nëse e marrim nga partitë politike më të targetuara për gjuhën e urrëties dhe dezinformimin në këtë drejtim, është e para PDK-ja më e targetuar, pastaj është lëvizja vetëvendosje, LDK-ja, OAK-ja, Lista Serbe, Guxo dhe tjetër. Ndërsa kemi edhe raste pa parti politike të targetuara, ku nëse janë bërë shkeljet kanë targetuar individ të ndryshëm brenda subjekteve politike tjerë apo ndaj analistëve të ndryshëm dhe jo domosdoshmërisht nga subjektet të cilat kanë qenë certifikuara për të garuar në këto zgjedhje. Natyra e shkeljeve gjatë monitorimit ton del se më e shprehura është gjuha e urrëties në këto postime. 14% është ngacmimi personal, që ka qenë mjaft më i lartë si vjet në krahasim me monitorimet e kaluara që i kemi bërë. Do të ngacmimi personal në formatin bullying në nivel individual, që nuk ka qenë më herët. E kemi dezinformimin, e kemi nxitjen për dhunë, ka pasur thirrje të ndryshme në këtë drejtim, sidomos në rrjetin Facebook. Kemi sulme etnik fetare, edhe rast kategoria tjetër ku ne kemi përmbledhur të gjitha format tjera të raportimeve. Sipas komunave, prinë komuna e Prizrenit dhe komuna e Prishtinës. Komuna e Prizrenit është me 36%, ndërsa Prishtina me 21%, duke vijuar me komuna tjera si Gjilani, Gjakova. Do të vret se Prizreni dhe Prishtina kanë pasur pak guar më të fortë në këtë drejtim edhe për nga numri i këshilltarëve lokal dhe gjithashtu edhe për nga ana e kandidatëve për kryetar komune. Vijon me Gjilanin, Gjakovën, Mitrovicën Veriore, Ferizajin, Mitrovicën e Jugut, Vushtri, Pej, Leposaviç, Drenas, dhe pastaj kemi, siç e shihni, me 0% komunat kryesisht serbe që kanë pasur minimum postime në rrjetet sociale në këtë drejtim, me që ka qenë e çuditshme gjatë fushatës zgjedhore, nuk kanë pasur postime as informuese në rastet e caktuara se ku do t'i mbajnë tubimet, ku do t'i takojnë qytetarët dhe ku do të bëjnë shpalosjen e programit të tyre zgjedhor në nivelin lokal. Këtu kemi një diagram të shpërndarë, kemi marrë se siç i mbledh platforma Pikasa në mënyrë që mos t'i përpunojmë, po t'jetë dhe për juve më e lehtë e lezueshme. E kemi sipas kandidatëve se cila tema i kanë mbuluar më shumë. E shohim që kandidati për komunën të Prishtinës për Parim Rama kryesisht është marrë edhe me temën e dialogut, edhe me temën e investimeve. E kemi Faton Pecin që është marrë me diasporën, po gjithashtu edhe me pjesën e veriore të Kosovës. Pastaj e kemi Arjan Tahirin, i cili gjithashtu ka prekur vëret të dy kandidatët nga e njëjta komunë. Në raste të shumë të shpeshta në postimet e tyre kanë mbuluar temën e kanë përfshirë diasporën në postimet e tyre në rrjete sociale, dhe kemi të gjithë kandidatët tjerë pastaj që i kanë tema që i mbulojnë, mund të keni më mirë të lexueshme dhe më të pastër edhe në punimet që i keni pranë jush. Gjuha e urrëties sipas subjekteve politike, kësaj radhe është deri në 12%. Nga ana e faqeve zyrtare postimet që janë bërë nga subjektet politike, siç e shihni edhe ju, prinë lëvizja vetëvendosje, pastaj është Lidhja Demokratike e Kosovës. Kjo ka të bëjë me subjektin politik dhe jo me kandidatët për këshilltar lokal, do të është pjesa tjetër e monitorimit që e kemi bërë. Pastaj është Partia Demokratike e Kosovës, është Lista Serbe dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës në këtë renditje. Do të shohim komentet që janë bërë në postimet që i ka bërë lëvizja vetëvendosje në bazë të portaleve online, del se përqindja është më e lartë brenda komenteve të secilit postim që është bërë për këtë subjekt politik.
Periudha e identifikimit të shkeljeve, siç e thash edhe më herët, në periudhën e parafushatës janë regjistruar gjithsesi 40% të gjitha këtyre shkeljeve që janë identifikuar. Kjo tregon se partitë në një mënyrë edhe po i testojnë materialet të cilat pastaj do t'i bëjnë publike gjatë fushatës zgjedhore. Në 2 javët e para të fushatës tregon që është pak a shumë e njëjtë si me pjesën e parafushatës, do të qëndron në 39% pjesa e përmbajtjes, mirë po këtu ka përplasje më të ashpra politike në postimet që i bëjnë kandidatët, me që fillojnë me marrë dhe vëmendjen më shumë të votuesve dhe fillojnë me tërheq edhe votuesit të cilët tashmë nuk i kanë. Në 2 javët e fundit është vërejtur një rënje e ndjeshme e shkeljeve, mirë po është 21%, mirë po në këto 21% kemi pasur gjithashtu dhe gjuhë të urrejtjes të shpërndar, po që është pak më e ulën krahasim me pjesët paraprake të fushatës zgjedhore. Ndërsa në pjesën pas fushatës zgjedhore, pas mbajtjes së zgjedhjeve me 12 tetor, e shohim që në hapësirat online kemi një nivel të lartë të urrejtjes, edhe pse tashmë kemi kryetarët e zgjedhur, disa prej tyre tashmë kanë shkuar në raundin e dytë, ndërsa kemi edhe këshilltarët lokal që tashmë janë zgjedhur, mirë po ende vazhdon të kemi gjuhë të urrejtjes dhe gjuhë poshtruese edhe pas ditës së zgjedhjeve në media online. Një aspekt tjetër të monitorimit që kemi dashur me pas në fokus ka qenë edhe perspektiva gjinore, që për neve është mjaft e rëndësishme, siç e dini edhe ju vetë, në këto zgjedhje nacionale kemi pasur vetëm 20 kandidate gra për kryetare komuna, ku vetëm njëra nga ato është zgjedhur në komunën e Nazhrani-Llugut, ndërsa 19 të tjera nuk kanë kaluar as në raundin e parë edhe nuk kemi pasur asnjë kandidate edhe në raundin e dytë. Kjo tregon që kemi një hezitim mjaft të madh të qytetarëve për të votuar gratë në këtë drejtim për kandidate për kryetare komune, po njëkohësisht edhe për subjektet dhe gatishmërinë e tyre që në komuna të mëdha dhe në komuna që të kishte potencial të kemi këto gra fituese për të mos i emëruar në këto komuna. Format kryesore që janë bërë ndaj grave si pjesë e monitorimit tonë është poshtërimi në bazën gjinore, kemi pasur fyrje seksuale si dhe stereotipe gjinore. Shpesh janë diskredituar gratë në politikë të cilat kanë bërë postime të ndryshme në rrjetet sociale dhe duke minimizuar vazhdimisht pjesëmarrjen e tyre në këtë fushat. Nga monitorimet tona, nga 662 komente të cilat i kemi lexuar një nga një ndaj grave kandidate, 24% prej tyre apo 29 janë shprehmisht të shkruara si gjuhë e urrejtjes ndaj grave në politikë, ndërsa të tjerat lënë hapësirë për të komentuar, mirë po nuk janë të thëna në mënyrë specifike. Për të gjitha këto që i prezentova deri më tani, ju i keni në punimet edhe rastet me shembuj, me fotografi, me screenshot, me që monitorimi jonë nuk bazohet vetëm sa e kemi përqindjen, po e kemi naming and shaming, do të kemi emrat se kush e ka bërë postimin, në çfarë dite, në çfarë kohe dhe çfarë materiali përmban ky postim i secili subjekt politik apo kandidati që ka bërë shkeljen e tillë. Andaj keni në punimet e juaja, me që nuk deshta të i vendosi në prezantim, me që nuk po është shumë e këndshme me po edhe një herë komentet që janë bërë në këtë drejtim. Si përfundim të gjithë pjesës së monitorimit, e shohim se diskursi u dominua kryesisht nga akuza, fyrje dhe dezinformata, duke u zëvendësuar edhe debatet që janë bërë në televizion, siç e keni parë në pjesën e fushatës, debatet në kohën prime time, që kanë qenë në televizion, do të diskursi i njëjtë që po zhvillohet edhe në debatet televizive, ka kaluar edhe në pjesën online të vazhdojnë në natyrën e njëjtë. Nga 152 shkelje që patëm të kodit, shkeljet janë të bazuara në kodin që vetë është i nënshkruar nga subjektet politike, ku 70% e tyre janë shprehje poshtëruese dhe ende mbetet edhe pse kemi mjaft të rinj që përdorin tashmë platformën TikTok, kemi mjaft që përdorin platformën Instagram, mirë po Facebooku mbetet si një mjet kryesor ku marrin informata, po gjithashtu dhe shprehin komentet e tyre negative. Partitë më të targetuara janë PDK-ja, vetëvendosje alternativa dhe OAK-ja dhe shpesh me PDK-n si target i komenteve negative. Diskriminimi gjinor dhe mungesa e standardeve etike, ende kemi përballje të tillë, do thotë kjo vëret edhe nga vetë nominimi i subjekteve politike ku në listën e tyre zgjedhore, zakonisht mbesin tek 30 apo maksimum 35% që kemi përjashtë me 2-3 subjekte që kanë kaluar deri në 50%, mirë po pjesa më e madhe e tyre mbesin tek nominimi 30% të grave kandidate për këshilltare lokale dhe siç e përmenda edhe më herët edhe për kryetare komune. Thanks to all of you who may share the sense that we have that social media is playing an especially significant, in fact, increasingly significant role both in reflecting cleavages in society, and not just this society, but societies all over. I mean, what goes on here is simply a microcosm of what happens in other places. And so I want to outline 2 points now, and then after the conversation, another one, which is first that
social media has become a dominant form of communications in Kosovo. You look at various data, whoever, either international or domestic sources, 95% of households in Kosovo have some form of internet access. 98% of Kosovars from 15 to 35 use the internet daily. 83% of people up to the age of 74 use the internet daily. It's used for communication, messages, social networks, watching videos, and media consumption. In other words, the world is interpreted through social media. So social media is especially significant, and it's only going to increase in the way that it is being used. Smartphone penetration here exceeds 90%, and it's really among the very highest in the Western Balkans. So just to say, the first point is that social media, it's significant, and it's becoming even more significant, both here and globally. And second, it once held out, as former Vice President Al Gore, who invented the internet, as he put it, it once held out great promise for understanding and intergroup cooperation, and it's going to be a wonderful world. We'll all hold hands and we'll sing Kumbaya. But in fact, it appears that social media is an essential component in deepening divisions, hardening animosity between groups, however you define them, political, ethnic, in various ways. And in a post-truth world, there is no arbiter of facts that we trust. There used to be, I know in my country, when I grew up, there were 3 networks. They all were a little different. The facts were all the same. That is no longer the case. And so that social media, in addition to having a promise for tremendous possibilities of especially artificial intelligence and the kind of support that it can give, it can erode trust in institutions, including in the media and in oversight institutions. It can deepen mistrust among groups domestically, regionally, and globally. It's also the case that widespread sharing via social media, false news, exaggerated and slanderous information, undermines the capacity of citizens to make intelligent choices in voting and to hold government accountable. So these information disorders, including language promoting division, harassment, harsh and sexist language, hate speech, false content, skewed, manipulated, fabricated, misleading content, can threaten Kosovo's democracy just like it can threaten any democracy. And so that's sort of why we got involved, because it can lead to conflict. And so the report that we were going to listen to today and hear about, and that's, well, I'll let Reza talk about that. During the Kosovo's 2025 local election campaign, explores these dynamics in this particular instance. So I thank you all again for coming, and I